Amfiteatri Antik në Durrës është ndalesa e parë për turistët e apasionuar për historinë dhe arkeologjinë. Të shumt janë ata turistë që këtë vit vinë nga Gjermania dhe Polonia, por së fundmi është rritur dhe numri turistëve që vinë nga Spanja dhe Franca. Një grup turistësh nga Spanja thonë se vinë për herë të parë dhe se janë të interesuar për historinë e vendit, sidomos të Durrësit. Ne vim për herë të parë në Shqipëri, na pëlqen historia, mësuam se ky qytet ka histori të pasur, po shohim amfiteatrin në përgjithësi. Gjërat në Shqipëri kanë një ngjashmëri të madhe me vendin tonë. Ne na pëlqen ky vend sepse shohim se ka shumë gjëra të përbashkëta me ne, traditat për shembull, apo dhe mikpritja juaj na pëlqen shumë. Edhe ne kemi qenë një vend në ndikimin arab për afër 7 shekuj, dhe ajo periudhë na ka lënë gjurmë. Na pëlqen ushqimi i vendit që po shohim, shumë të bukura. Historia është ajo që jemi më shumë të interesuar. Guida që shoqëron grupin spanjoll thonë se në 2 vitet e fundit është rritur ndjeshëm numri turistëve që vijnë nga Spanja. 2 vitet e fundit kanë qenë me një rritje të numrit vizitorëve spanjoll, edhe një nga arsyet kryesore është, të paktën ajo që mendoj unë dhe marr nga turistët, është historia jonë, plazhet e bukura edhe klima mesjetare. Ata që vinë për një historinë, akomodohen në vende që ne vizitojmë më shumë për historinë, si për shembull Berati, Gjirokastra, por gjithashtu edhe Tirana, patjetër, por edhe Vlora, Saranda, me që janë vende bregdetare dhe kemi Apoloninë edhe Butrintin. Të njëjtën arsye kanë dhe ky çift nga Franca, të cilët sapo kanë bërritur në Rinas me avion u drejtuan për në Durrës. Jemi nga Franca, ne sapo erdhëm këtë mëngjes në Shqipëri dhe akoma nuk kemi parë shumë gjëra. Vim për herë të parë në Shqipëri dhe është ora e parë normalisht. Albania have a great history. Mua më pëlqen historia dhe Shqipëria ka histori madhështore, dhe kur bëjmë planet për udhëtimin tonë në Shqipëri, ne kërkuam për qytetet e lashta, rënojat arkeologjike të tjerë. Do rrim një javë gjithsej, sepse nuk mundemi më shumë. Ioni Saraci, specialiste në qendrën muzeore Durrës, thotë se vazhdon me të njëjtat ritme fluksi vizitorëve në muzeun arkeologjik. Sigurisht që nga periudha qeshorit, fillimi qeshorit dhe majtë, sigurisht që vazhdon dhe të jetë në rritje. Ditë pas dite kemi rritje të vizitorëve. Turistët më të shpesh që janë tani, vazhdojnë të jenë gjermanët, vazhdojnë të jenë polakët, ka spanjoll që ka filluar të jetë ritmi më i lartë, ka dhe italian. Numri i lartë i turistëve që po vinë në Durrës ka bërë që pothuajse të gjitha hotelet përgjatë vijës bregdetare të kenë dhoma të rezervuara deri në fund të muajit shtator. Madje një pjesë e tyre edhe për tetorin.